Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës me mua në studio zoti Bars Pahia, ish deputet i Partisë Demokratike. Përshëndetje zoti Pahia, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit, Mr. Gjeta. Zoti Pahia, kemi një shtim të rasteve këto ditët e fundit, ndërkohë sot kemi vetëm 50 raste, pra nga një fluks i madh që kishim ditën e djeshme, ishin 82 raste, sot kemi 50 raste. Keq menaxhimi i situatës apo diçka tjetër? Edhe rezultatet e ditëve të fundit tregojnë edhe një herë dhe nxjerrin në pah më shumë se kurrë mungesën e një strategjie të mirëfillt apo një plan i masash konkret për përballimin e situatës prekjes nga koronavirusi. Shifrat e fundit flasin vetë, ka një luhatje të jashtëzakonshme në varësi, në proporcion me numrin e testimeve të realizuara, por të shikojmë pardje për shembull nga 319 testime ishin rreth 69 raste pozitive, u shtuan ndje nga 364 testime dolën 82 raste pozitive, për të zbrit sot në mënyrë të menjëhershme si nga numri i testimeve rreth 333 ashtu edhe në rastet shfaqura pozitive që sot janë 50. Pra ka një raport të drejtë, të mirëfillt midis numrit të testimeve të realizuara dhe numrit të rasteve pozitive. Ajo çfarë ne e kemi thënë vazhdimisht që në fillim të shfaqjes së kësaj problematike të prekjes nga koronavirusi të vendit tonë, domosdoshmërinë e realizimit në mënyrë adekuate, në numër adekuat të testimeve, pikërisht për të pas një pasqyrë të qartë të shkallës së përhapjes së këtij koronavirusi në popullatën shqiptare. E kuptoj, e kemi thënë vazhdimisht, mirë kuptojmë faktin e vështirësisë së realizimit për gjithë popullatën të këtyre testimeve, por nga ana tjetër nuk arrim ta kuptojmë dhe pse vazhdohet sot e kësaj dite të lihen jashtë testimit shtresa e shoqërisë shqiptare, të cilat shfaqin një risk tepër të lartë të prekjes nga ky koronavirusi, gjë e cila po faktohet sot kur shohim një numër jashtëzakonisht të lartë të prekjeve të personelit shëndetësor. Pikërisht, kemi një shtrirje masive në fakt në personelin shëndetësor. Apo të punojësve të administratës së fundmi, apo siç u pa disa ditë më përpara të kthimit në vatra të përhapjes së koronavirusit të disa bizneseve të cilat ne që në fillim i patëm denoncuar me forcë domosdoshmërinë e realizimit të testeve apo deri edhe mbylljen dhe subvencionimin e tyre, siç ishin bizneset e fasonerisë apo të call centerave e tjerë të cilët edhe ato në periudha të caktuara u kthyen në vatra të rëndësishme të prekjes, por edhe përhapjes së koronavirusit tek qytetarët e shqiptar. Në të gjitha këto raste, po të shikoni, ka pas një dështim të plot të politikave, të strukturave përgjithëse, strukturave shëndetësore, strukturave qeveritare, të cilat do duhej të kishin marrë masat e duhura e para për të parandalu prekjen dhe përhapjen pikërisht në këto institucione shtetërore në shumicën dërmuese të rasteve, por nga ana tjetër pastaj edhe trajtimin në mënyrë adekuate nëpërmjet gjurmimit, izolimit, identifikimit të rasteve të prekjes dhe përhapjes nga koronavirusi, edhe mbas shfaqjes së personave të prekur. Pra, në të kontekst do thoja që asnjëra nga sugjerimet apo nga shqetësimet e ngritura me forcë nga opozita shqiptare, nga Partia Demokratike, nuk janë marrë parasysh dhe pasojat për fat të keq i konstatojmë sot nga dita në ditë nëpërmjet të rasteve të reja të shfaqura pikërisht nëpër këto institucione me rrezikshmëri të lartë. Konkretisht kemi një gjendje totalisht jashtë kontrollit tek strukturat shëndetësore kryesore shqiptare, siç është qendra spitalore universitare, apo disa qendra spitalore edhe jashtë Tiranës, siç ishte në një periudhë të caktuar Spitali i Shkodrës apo Spitali i Durrësit, apo qendra shëndetësore edhe në mes të Tiranës, me një përhapje jashtëzakonisht shqetësuese të koronavirusit, por së fundmi shikojmë edhe një prekje të disa për institucioneve kryesore shqiptare, së fundmi kryeministria, disa ministri, disa institucione si ai i fondit, e tjerë, ku
vazhdon edhe aty një tendencë për të mbajtur të izoluar, për të mbajtur nën kontroll lajmin kryesisht, apo tendenca për ta izolu dhe për të mos dhënë informacionin e duhur për qytetarët shqiptar. Sigurisht që kjo është në kuadrin e gjithë asaj operacionit të madh propagandistik, të cilët tentojnë ta marrin sa më në kontroll, por nga ana tjetër harrojnë se nëpërmjet mosdhënies së informacionit krijohen kushtet për përhapjen e këtij koronavirusi tek njerëzit e pa informuar apo të keq informuar. Rasti i fundit ishte rasti i kryeministrisë, kemi raste të tjera në disa ministri. Cilat janë ato ministri? Ne disa herë kemi bërë publike flitet për disa ministri. Situata është e vështirë. Shqetësuese është fakti që në shumë prej këtyre institucioneve vazhdojnë akoma punojësit e tyre të punojnë në kushte as pak të përshtatshme, as në gjendje normale, jo më tashti me shfaqjen e këtij koronavirusi. Një rast tipik ishte rasti i Ministrisë së Kulturës, Turizmit, ku më thanë që rasti i Ministrisë së Kulturës apo i Turizmit, ku më thanë që shumë prej punojësve vazhdojnë akoma të qëndrojnë në zyra me nga 15-20 punojës në një zyrë, të cilët kthehen në një farë mënyrë gati në njëjtat kushte, në mos më keq me ato bizneset e fasonerisë apo të call centerave, gjë e cila kthehet në një problematikë tepër serioze me një rrezik tepër të lartë për përhapjen e koronavirusit. Dhe do të duhet që njerëzit përgjegjës, drejtuesit e këtyre institucioneve dhe strukturat përgjegjëse të shëndetësisë të merrnin urgjentisht në masa, të ndërhyej në shmangjen e këtyre situatave, e këtyre grumbullimeve të këtyre punojësve, të cilët mund të shfaqin problematikat e prekjes jo vetëm dhe riskut të shëndetit dhe jetës jo vetëm të tyre, por edhe kthimin në vektor pastaj përhapje tek familjarët e tyre apo edhe më tej tek qytetarët shqiptar. Pra, në këtë kontekst do të thoja që është momenti, edhe pse tepër vonë, që të lihet me një anë propaganda, tani më e dal boje e strukturave jo vetëm të shëndetësisë, po edhe qeveritare, të kthehej vëmendja urgjentisht tek domosdoshmëria e marrjes së masave adekuate, kthimi i seriozitetit të trajtimit të kësaj situate dhe kthimi vëmendjes pikërisht tek rëndësia e shëndetit të qytetarëve dhe e jetës së tyre, pasi siç kemi pa sfundmi, rrisjet janë serioze, jo vetëm të përhapjes, por edhe tek të dëmtimit pastaj tek shëndetit dhe jo vetëm të qytetarëve shqiptarë. Ajo që ju keni denoncuar me forcë në fakt që në fillim të pandemisë COVID-19 ka qenë edhe mosmarrja e masave për veshjet e duhura të mjekëve, që sot kemi një situatë të tillë. Është një situatë e tillë me që mjekët nuk kanë pas asnjë masë mbrojtëse? Ne kemi denoncuar që në fillim, po për fat të keq sot e kësaj dite vazhdon akoma e njëjta situatë. Në masën absolute, në masën dërmuese që mjekët e të gjitha niveleve të ofrimit shërbimit shëndetësor shqiptar gjenden në mungesë të plot të masave mbrojtëse. Sigurisht e kam fjalën këtu edhe për ato masa minimale të cilat ne kemi kërkuar me insistim dhe me forcë, siç janë maskat mbrojtëse, dorezat, dhe nuk flasim këtu pastaj për tutat mbrojtëse apo vizierat e tjera. Ankesat dhe denoncimet nga ana e personelit mjekësor, si të sistemit parësor, por edhe atij spitalor, janë të vazhdueshme, të përditshme, me shqetësim të thellë jemi munduar t'i transmetojmë, t'i bëjmë publike shqetësimet e kolegëve tanë dhe jo vetëm, po të gjithë personelit shëndetësor, të cilët vazhdojnë ta ofrojnë shërbimin e tyre ndaj qytetarëve shqiptarë në kushte skandaloze, me një rrezik, përballjen me një rrezik të lartë edhe për shëndetin e tyre dhe jetën e tyre,
vazhdojnë me një sens të lartë përgjegjëshmërie ta ofrojnë këtë shërbim, por nga ana tjetër kemi detyrimin t'i garantojmë atyre mbrojtjen minimale në ofrimin e këtij shërbimi, në zhvillimin e punës së tyre të përditshme, dhe për fat keq ne konstatojmë që të gjitha thirrjet tona, denoncimet tona vazhdojnë të binë në vesh të shurdhër tek njerëzit përgjegjës për garantimin pikërisht të këtyre masave minimale mbrojtëse, tek drejtuesit e sistemit shëndetësor shqiptar, Ministria e Shëndetësisë, apo më lart akoma tek kryeministri dhe qeveria. Jo më kot ka pas edhe këtë shpërthim të gjithë këtyre rasteve të prekjes pikërisht në strukturat shëndetësore. Një nga arsyet kryesore është pikërisht mungesa e masave të duara mbrojtëse, higjienike etj. Tek personeli shëndetësor. Pasojat po i shikojmë sot, ndërhyrja edhe mbas këtyre konstatimeve është tepër e vonuar, është tepër e vakët, gati inekzistente, e dëshmojmë më së miri vonesa në marrjen e përgjigjes apo në krijimin e idesë të qartë me rastin e fundit të pacientës të transportuar nga spitali i sëmundjeve interne, më duket tek reanimacioni qendror, paciente e cila për fat keq vdiq sot, por rreziku i dërgimit të një paciente të tillë të prekur nga koronavirusi në një repart me sensibilitet të lartë dhe rrezikshmëri të lartë, siç ishte reanimacioni qendror i qendrës spitalore universitare Nën Tereza, vuri në rrezik serioz të gjithë pacientët në radhë të parë që përveç faktin e gjendjes së tyre në një reanimacion të tillë, në një repart të tillë, janë përveç natyrën e këtij reparti apo të sëmundjeve që trajtohen në atë repart, janë imunodepres, janë me një sistem imunitar të reduktuar shumë dhe përpasoj edhe target shumë i thjeshtë i prekjes nga koronavirusi dhe me probabilitet shumë më lartë për të rrezikuar jetën. Dhe në këtë aspekt do duhet që strukturat përgjegjëse të kishin qenë shumë më të vëmendshme, shumë më të kujdesshme, shumë më të shpejta në identifikimin e këtij rasti pozitiv dhe sigurisht pastaj edhe trajtimin në mënyrë adekuate dhe në repartet e specializuara për trajtimin e një pacienti të infektuar nga koronavirusi. Nuk duhet t'i kthehem disa çështjeve që ne kemi trajtuar me forcë, por e gjejmë vend të rikujtojmë këtu edhe një herë mungesën e plotë të marrjes së masave si për të rritur kapacitetet pritëse të reparteve të specializuara për trajtimin e COVID-19-s, por njëkohësisht edhe shtimin e kapaciteteve, ato që kemi thënë me forcë të trajtimit të pacientëve në gjendje të rëndë, siç janë repartet e terapisë intensive apo shtimi i shtretërve me respirator mekanik të drejtuar. Të gjitha këto, edhe pse ka shumë që i denoncojmë me forcë, nuk ka ndryshuar absolutisht asgjë nga gjendja fillestare. Për fat të keq, u zhvilluan disa tendera të famshmit, tendera sekret, thellësisht korruptiv në gjykimin ton, të denoncuar me forcë nga ana jonë. Dhe për fat të keq, përveç një aspekti korruptiv, thellësisht korruptiv, me 4-5 fishimin e çmimeve, si për aspektet e masave mbrojtëse, maska, doreza, tuta mbrojtëse etj. Që i kemi denoncuar. Ashtu edhe tek tenderat e tjerë, siç ishin tenderat e respiratorëve mekanik, të cilët u tenderuan për 50 aparate respiratore, sot e kësaj dite kanë ardhur vetëm 5 copë të tillë dhe askush nuk din fatin e 45 aparateve të tjera respiratore, ndërkohë që gjithmonë mbetet i lartë rreziku apo nevoja për të përshtatë gjendjes shifrave në rritje me krevate me respirator mekanik, të cilët do të na jepnin jo vetëm ne, por kryesisht mjekëve, specialistëve të fushës do të jepnin në një farë mënyrë një siguri më tepër, një garanci më tepër, do të ulnin me shumë probabilitet rrezikshmërinë apo
probabilitetin që pacient të caktuar të rrezikonin jetën, do të ulnin me siguri vdekshmërinë, do të bënin të mundur që pacient në gjendje të avancuar të smundjes të mund të trajtoheshin në kohën e duhur, në mënyrën e duhur nëpërmjet respiratorëve dhe asistencës respiratore mekanike, e cila do të rritë mundësinë në mënyrë eksponenciale, mundësinë për ta përballuar me sukses smundjen tek disa pacientë, sidomos të moshuar dhe me patologji konkomitante. Pra, të gjitha këto, duke u kthyer edhe herë tek thelbi i çështjes, ja lënë me ana e strukturave përgjegjëse qeveritare. Me këto do të duhej të merrej Ministria e Shëndetësisë, këto aspekte do të duhej të garantonte në mënyrë urgjente Ministria e Shëndetësisë dhe strukturat qeveritare, të cilat e kanë për detyrë krijimin e kushteve adekuate për specialistët tanë. Kemi një apati të plot, kemi një amulli të plot në çdo vendimmarrje. Sot nuk dim akoma eksaktësisht kush janë repartet për trajtimin në rast nevoje për numra të shtuar të pacientëve, kush janë repartet në dispozicion, sa mirë janë të pajisur ato, sa pajisje kemi në dispozicion ne në rast të nevojë. Që duhet i dim patjetër këto me shtimin e rasteve. Ne duhet i kishim të evidentuara tashmë, duhet i ishin të funksionale, në mënyrë që të garantonin specialistët tanë, të cilët janë në vijën e parë të përballjes me këtë problematikë kaq serioze, ti garantonin atyre mjetet e duhura për të trajtuar situata të cilat mund të kthehen shumë shpejt në situata tepër serioze dhe të cilat mund të kërkonin shifra të tjera pajisjesh mjekësore apo strukturash pritëse për pacientët. Ne shpresojmë gjithmonë që ky të jetë piku dhe situata të shkojë drejt uljes së numrit të tjerë. Kemi një kurbë të çuditshme në fakt, ashtu siç thonë shumë epidemiologë, është një kurbë e çuditshme. Kurba është ka një arsye pse kurba është e çuditshme. Kurba është në formë, ne kemi thënë në formën e dhëmbëve të sharrës me ulje ngritje të vazhdueshme dhe në fakt shkon në proporcion me numrin e realizimit të testeve. Pra, edhe një herë, një gjë është e sigurt, sa më shumë teste kryhen, aq më shumë shifra apo numra të prekurve pozitiv dalin. Pra, ka një gjë thelbësore këtu. Del qartë nevoja, domosdoshmëria për të realizuar sa më shumë teste. Të paktën në ato shtresa të shoqërisë shqiptare me rrezikshmëri të lartë, siç e thash edhe më përpara, të gjithë punojësit e shëndetësisë, të cilët do duhej të ishin patjetër testuar jo vetëm një herë, por në mënyrë periodike disa herë, pikërisht për të mundësuar identifikimin, gjërmimin dhe izolimin e rasteve në mënyrë sa më të shpejtë, për të evituar përhapjen e këtij virusi për më tepër në strukturat shëndetësore, të cilat kthehen pastaj në vatra të përhapjes së këtij koronavirusi me një rrezikshmëri tepër më të lartë se që mund të kenë madje edhe vatra të tjera jashtë institucioneve shëndetësore, për vetë natyrën e këtyre institucioneve, pasi sigurisht që çarkullojnë njerëz me patologji të ndryshme, bashkëshoqëruese konkomitante apo njerëz me imunitet të reduktuar për arsye të patologjive tjera etj. Pra, njëkohësisht kemi thënë vazhdimisht edhe domosdoshmërinë e testimeve të shtresave tjera, siç janë shtresat e policisë, punojësit e policisë shtetit, të cilët për vetë natyrën e punës tyre janë në kontakt vazhdueshëm me qytetarë, me një numër të madh qytetarësh, apo shtresat të tjera të administratës shtetërore, të cilët janë edhe ato për arsye të natyrës së punës tyre në kontakt me një numër të madh qytetarësh, në kontakt të përditshëm me numër të madh qytetarësh, për të vazhduar pastaj me punojësit e bizneseve, siç janë me bizneseve me një numër të madh punojësish në ambiente të mbyllura, kryesisht siç janë punojësit e fasonerive apo punojësit e call centerave, të cilët edhe ato do duhet të ishin testuar vazhdimisht, do duhet të ishin mbajtur në vëzhgim, do duhet të shikoheshin në mënyrë rigoroze
kushtet e punës së tyre, dhe madje atë që kemi thënë vazhdimisht ishte parë mundësia dhe për mbylljen e këtyre bizneseve, sidomos gjatë pikut të përhapjes së koronavirusit dhe stimuli i tyre apo mbulimi i tyre nga ana financiare nëpërmjet politikave qeveritare. Të gjitha këto për fat keq nuk ka ndodhur, vazhdojnë të jenë prioritetit denoncimeve tona, domosdoshmëria e shtimit të testimeve si vetmja mënyrë për të krijuar një ide të qartë, një pasqyrë të qartë të situatës. Mjeku familjes në fakt është një çështje që ju e keni ngritur shumë shpesh. Është koha që në këto momente të angazhohet mjeku familjes për mos patur një shtim të rasteve? Mjeku i familjes ka qenë një ta themi kështu, një armë e jashtëzakonshme në dorën e strukturave shëndetësore shqiptare, që për fat të keq nuk u përdor sidomos në momentin e duhur që ishte edhe momenti kryesor, momenti i parë i përballjes me këtë problematik, u zgjoll të lihej përveç se komplet i zbuluar nga ana e mbrojtjes adekuate të tyre për sa i përket prekjes nga ky koronavirus, po u zgjoll të mos përdore edhe në këtë luftë të jashtëzakonshme të strukturave shëndetësore me një problematikë të tillë. Arsyet për mendimin ton qëndrojnë pikërisht tek pamundësia për t'i garantuar atyre një mbrojtje adekuate, mjetet minimale mbrojtëse, por thënë kjo, për fat të keq, ne nga mos përdorimi apo nga mos angazhimi i mjekut të familjes, pra i sistemit parësor, që në fillim duhet themi se lufta ndaj koronavirusit ka pas një mangësi të theksuar për vetë natyrën dhe funksionimin, ushtrimin e profesionit të mjekut të familjes, është ai që duhet ishte në rrallë të parë, në front të parë në përballjen me këtë koronavirus, është pikërisht mjeku i familjes i cili ka probabilitetin më të lartë për të marrë i pari informacionin për pacientët të cilët për vetë natyrën e punës ti i njeh më mirë se kushdo tjetër, ka kontakt më të shpesh se kushdo tjetër, është në gjendje t'i orientoj pacientët e tij pasi shumicën absolute në rastet më të shumta i njeh edhe individualisht, do të dinte t'i orientonte, t'i denonconte rastet e dyshuara si të prekura direkt tek strukturat pastaj më të specializuara, do të dinte të realizonte menjëherë apo të orientonte strukturat e shëndetit publik për identifikimin e personave të kontaktit të tyre, gjurmimin e përhapjes së koronavirusit, apo edhe izolimin e tij në mënyrën më të shpejtë të mundshme. E thashtë edhe më përpara, u la mi anë komplet sistemi parësor, me gjithë problematiken e jashtëzakonshme për mungesën e mjeteve mbrojtëse, u la zbuluar gati në vend që të ishte një armë e fuqishme në dorën e sistemit shëndetësor, u kthye gati në problem me vete, pasi riskonte në shpesh raste riskonte të kthehej nga mjek në vektor përcjellës së virusit tek familjarët në shumicën e rasteve, por edhe tek qytetarët të tjerë apo pacientë të tjerë të tij pikërisht për mungesën e kushteve dhe masave mbrojtëse. Pra, në total do të thoja që sot më shumë se kurrë është e qartë që ka pas një mungesë absolute strategjie, nuk flitet këtu për parandalim, jo, por as për marrjen e masave adekuate të paktën në mbas shfaqjes, në kohën e duhur mbas shfaqjes së këtij koronavirusi në vendin tonë, vazhdon sot e kësaj dite edhe një bllokim total apo mungesë totale transparence, bllokim i informacionit pikërisht për të menaxhuar nga ana mediatike përhapjen e këtij koronavirusi, konsiderohet prioritare trajtimi mediatik, ndërkohë që do të ishte komplet e kundërta, duhet të kishte një transparencë të plot mediatike dhe një angazhim serioz në marrjen e masave të duhura nga profesionistët e fushës
dhe garantimi dhe suporti i tyre nga ana e strukturave qeveritare, pikërisht ndaj këtyre specialistëve, garantimi i masave të duhura, i mjeteve të duhura, i politikave të duhura ndaj këtyre specialistëve, në mënyrë që të mundim në kohë sa më të shkurtër të mundshme të identifikonim, izolonim dhe trajtonim rastet me koronavirus. Zoti Spahia, unë ju falenderoj shumë për gjithçka thatë në Faks News. Faleminderit ju.